në Voice of Albania Radio. Your voice, your radio. 24/7. Your favorite radio station. Ju po dëgjoni Voice of Albania Radio. Na kontaktoni në numrat tonë të telefonit 0044 74 24 48 05 16, WhatsApp dhe Viber. Gjithashtu në rrjetet sociale Voice of Albania Radio, Facebook dhe Instagram, por dhe nëpërmjet emailit voiceofalbaniaradio@gmail.com. Your voice, your radio. Mirë se vini në Voice of Albania Radio. Your voice, your radio. 24. Chit chat. E me këtë tjetër, përveç se me Eden. Përshëndetje dashur miq të Voice of Albania Radio, përshëndetje, mirë se erdhët sonte. Mirë se erdhët dhe mirë se u gjeta. Ju falenderoj shumë që bëni pjesë Chit Chat dhe Voice of Albania Radio. Jemi sot live nëpërmjet faqes tonë në Facebook, Voice of Albania Radio, por dhe nëpërmjet YouTube-it. Sonte do të flasim për një temë mjaft interesante, një temë që në fakt ka të bëjë vetëm me komunitetin që jeton në Angli dhe në Wales. Do flasim për Censusin 2021. Ndoshta çdo kush nga ju kam vënë edhe në për rrjetet sociale, por edhe në për grupe të ndryshme, që dikush nga ju ka marrë një letër, jo në emrin e tij, por ka marrë një letër kur thuhet census, ju jepet një kod, edhe thuhet duhet të regjistroni patjetër. Shumë prej jush ka frikë të regjistrohet, shumë prej jush nuk din ta bëjnë këtë gjë, po ka dhe nga ju që vërtet e dini se ç'është censusi. Do të flasim sot gjatë mbi censusin, do të kem 3 të ftuar, është shumë interesant, të cilët do t'i përgjigjen çdo pyetje që ju keni mbi censusin, edhe që unë kam personalisht mbi censusin. Ju mund na shkruani në faqen tonë të Facebookut, Voice of Albania Radio, na dërgoni një koment, të gjithë pyetjet e juaja do të lexohen, do t'i drejtohen të ftuarve tan, që kështu ata mund t'ju përgjigjen. Por mund na dërgoni dhe nëpërmjet Instagramit, mesazheve tona, por edhe nëpërmjet emailit voiceofalbaniaradio@gmail.com. Gjithashtu na gjeni në Instagram dhe në Spotify, në TuneIn, Apple Podcast dhe 7 platforma të tjera që cilat ju i keni të renditura në faqen tonë të Facebookut. Shpresoj që ky emision sot të jetë kaq informativ sa ju doni. Vërtet që ka disa gaps, ka disa ngushtime dhe disa panjohuri që ju ndoshta ju pengojnë për të plotësuar censusin. Është diçka straightforward, shumë e drejtë për drejtë, por juve gjithmonë mund të kërkoni ndihmë. Mund të kërkoni ndihmë gjithmonë për vajzat e trajnuara nga Shpresa Program, sepse Shpresa Program është duke bashkëpunuar me ONS, por gjithashtu është duke ndihmuar, ka trajnuar stafin e tyre për t'ju ndihmuar me censusin 2021. Është një staf mjaft i përkryer, në çdo moment që ju doni, mund të telefononi, mund të drejtoni Shpresa Program, mund të drejtoni The Voice of Albania Radio për çdo pyetje që keni mbi censusin. Unë në fakt dua t'ju vë të ndiqni një insert që flet për censusin në përgjithësi, se si duhet t'i plotësoni format, çfarë duhet të bëni, si duhet ta përdorni kodin dhe të tjera me radhë. Por kjo është në përgjithësi sepse pyetjet interesante unë do t'ja drejtoj sot të ftuarve të mi. Mirë, ju ftoj të ndiqni censusin, një insert mbi censusin dhe të rikthehemi sërish në studio për t'ju prezantuar me të ftuarit e mi. Gjatë muajit shkurt dhe mars, do të merrni ose e keni marrë një zarf në postën tuaj që nuk duhet ta injoroni. Kjo letër ka për qëllim informimin ndaj censusit, si dhe që pajis me kodin e veçantë të aksesit në census. Ka 2 mënyra për të plotësuar formën e censusit, siç janë online ose virtualisht, dhe në format fizik ose në letër. Për të plotësuar formën online, të gjitha informacionet të cilat ju duhen janë të përfshira në ftesën për të plotësuar censusin që keni marrë në postë. Duhet të shkoni në faqen www.census.gov.uk/ni dhe selektoni fillo censusin. Së dyti vendosni kodin tuaj të aksesit dhe selektoni akseso censusin. Mund të gjeni kodin e aksesit në letrën që ju kemi dërguar.
Përgjigjeni pyetjeve dhe klikoni dërgo Censusin, submit census, kur të përfundoni. Si të kërkoni formën në format letre? Mund të plotësoni censusin në letër. Të gjitha detajet e nevojshme janë në letrën e ftesës për të plotësuar censusin që keni marrë në postë. Nëse keni marrë një formë në format letre, plotësojeni dhe ktheheni në zarfin e postës falas mundësuar për ju. Nëse thjesht keni marrë një ftesë, na telefononi në linjën tonë 0800 328 2021 papagesë dhe zgjidhni opsionin 1. Në vazhdim vendosni numrin e referencës që ndodhet në letrën tuaj. Formati në letër do të postohet në shtëpinë tuaj. Plotësoni formën në letër për shtëpinë tuaj dhe kthejeni në zarfin e postës falas, mundësuar për ju. Nëse preferoni të plotësoni online, mund të përdorni kodin e aksesit të printuar në faqen e parë të formës tuaj. Plotësoni censusin deri në 21 mars 2021 ose sa më shpejt të jetë e mundur pas kësaj date. Mbështetja është e disponueshme për të plotësuar censusin. Telefononi në linjën papagesë 0800 328 2021. Është për ne. Census 2021. Hey, përshëndetje miq, përshëndetje, mirë se erdhët. Welcome to Voiceofalbaniaradio. Siç e shikoni të dashur miq, do të jetë paksa ndryshe sot emisioni, sepse midis nesh nuk ka vetëm Albanian speaking, por është edhe zoti Hilton Idoza. Welcome Hilton from ONS. Hilton, can you hear me? To be here. Hold on a second. I think we've got a problem with your voice. Okay, it's fine. Hello again, Hilton. I was just saying to the audience that the show is going to be a bit different today because we haven't got like all of us are not English speaking, but it's only you that's going to speak English. But it's going to be very easy with Alketa, Hustuma, and Arisa Reka that they're going to translate for us. It's going to be very easy, straightforward. Okay, thank you. Me unë them mirë mbrëma Arisa i dashur, mirë mbrëma Alketa i dashur, mirë se erdhët në Voiceofalbaniaradio. Alketa? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma Arisa. Si, po ja kalon, ju falenderoj shumë që jeni bërë pjesë të Voiceofalbaniaradio. Thank you very much, Hilton, that you find your time to be part of Voiceofalbaniaradio and speak about a really important discussion about Census 2021. I'm going to start straight with you. Unë do të filloj direkt me Hiltonin për të bërë pyetjen më të rëndësishme, atë që çfarë censusi. Hilton, can you just explain to us what is census? Oh, I've heard that. I've said that so many times. I bet you did. Few days. Anyway, census actually is a survey that happens every 10 years, and every member of the community must take part. The ONS is responsible for the census in England and Wales. Actually, the first modern census took place in 1841. So it's been a long time coming. And I think ONS has the experience of doing it. The main legislation which backs census up is the Census Act of 1920. This ensures that we treat everybody's personal data securely. So nobody should have fears about your personal data coming in. The census is important because it gives detailed information of how our society is at every given time. Thank you. Okay, Alketa, mund të më shpjegosh pak se çfarë tha me dy fjalë? Unë them se shumica e komunitetit shqiptar këtu në Britani e ka kuptuar Hiltonin, por më thuaj pak se çfarë është censusi dhe ONS-i çfarë po bën në këto, që është Hiltoni është pjesë e ONS-it. Censusi ose regjistrimi i popullsisë është një sondazh për të gjitha familjet në Angli dhe Wales. Është një fushatë kombëtare
censusi ndodh çdo 10 vjet. Dhe regjistrimi i arshëm është me 21 mars 2021. Hilton nuk është e përsëriti këtë, por gjithsesi unë po jap si informacion. Censusi është detyrim ligjor, është must, jo vetëm plotësimi i tyre, por dhe plotësimi i informacionit që jepet gabim mund të dëshkohet me një gjop deri në 1.000 pound. Okay? Përgjigjet që merren nga popullsia, nga pyetjet e regjistrimit do t'i ndihmojnë organizatat dhe agjensitë publike ose qeveritare të marrin vendime për planifikimin dhe financimin e shërbimeve publike në zonat përkatëse, përfshirë këtu transportin, arsimimin dhe kujdesin shëndetësor. Çdo familje në Angli dhe Wales pritet të marrë pjesë, është e detyrueshme dhe është e mbështetur nga njerëz që punojnë në zyrën e statistikave kombëtare, që është ajo ONS. Dhe partner të zgjedhur për komunitetin, si për shembull Shpresa Program. Gjithashtu Hilton tha që censusi modern për herë të parë ka marrë, domethënë është bërë në vitin 1801. Është censusi i parë, domethënë që është bërë këtu në Angli dhe ONS, zyra e statistikave kombëtare, merret vetëm me censusin dhe domethënë regjistrimin e popullsisë në Angli dhe në Wales. Faleminderit Alketa, e sakt. Arisa, doja të pyesja sepse Alketa tha diçka mbi në qoftë se ju nuk i plotësoni të dhënat korrekte, atëherë mund të merrni një job. Çfarë do të thotë me të dhëna korrekte? Alketa, në qoftë se ja përkthen pak Hiltonit, një sekond Arisa. Mund t'ja thuash këtu Alketa? Apo t'ja them unë? Okay. Hi Hilton. And I was just asking about the penalty that a person can get, the £1,000 penalty that a person can get if they do not complete the form and incorrectly complete it. What does it mean? What information incorrectly completed means? Hilton, I just wanted the answer from Arisa. Let's see what she's gonna say, and then I'm coming back to you. Yeah, because most of Albanian community is a bit worried about this fine of £1,000. So the first thing that they ask is, what is this fine? It's not about registering about census, but what is this fine, and how do they know, ONS or census knows about correct or incorrect information? Let me ask Arisa and come back to you, yeah? Okay, Arisa, për ty e dashur. Kazën e din shumë më mirë se unë, po vish du të kur ta plotësoni vish mi tregu këtë gjëna shkën e vërtet. Me gabu edhe aty genuinely me gabu nuk është diçka problem. Edhe është shumë e rëndësishme me ditë që majna këtu në ndihmu juve, për shembull Shpresa Program, edhe dhe ONS, në këtu në ndihmu. Kur kush nuk po qef një dënu £100, £1,000, po which makers gjëna vërtet nuk honi dhe në postë. Okay, thank you. So Hilton, I think the conversation is going to be only between me and you today. Alketa and Arisa will just be beautifully there, having to listen to us. Okay, tell me about this fine, and how do you know if a household will put the correct or incorrect information? Okay. One thing we have to know is ONS is not putting the fine in front of every other thing. The fine comes, or the criminal record comes at the last bit of it. There's a long time between the 21st to May 4th, which is the last time you can fill your form. So it's not 21st of March. No, it's not 21st of March. Okay. It's not on that day of 21st of March. Because what happens is, since the forms have been released, we have a chance to fill the forms even before the 21st. Okay. After the 21st, we will now have field workers who would come to the house if there's no record of the form being submitted. You have field workers who will come and ask questions why you've not filled the form, whether you need assistance in filling the form. Whatever assistance you need filling the form would be given to you, would be provided to you, so that you are able to fill the forms. It is
when it comes to a case where the individual or the householder blatantly refuses to fill the form without any cogent reason, that is when it extends towards the £1,000. Okay, all right. But it's not on the 21st. Okay. It's way after that. Okay. Arisa, me dy fjalë, çfarë tha Hiltoni? Hiltoni tham që nuk është me 21 mbyllja e censusit, por do të shkojë deri në 1 maj, apo? Dhe mbas 21 marsit, kush nuk e ka plotësuar, ne do të shkojmë në shtëpi, tha, apo, dhe për t'ju thënë që ta mbushni formën, për t'ju dhënë kurajo, dhe nëse ato nuk dinë për ta mbushur formën, dhe nëse ato japin një arsye, do të thënë nuk duan ta plotësojnë formën pas një lloj arsye, atëherë mund të hyj kjo gjoba, apo? Ja, me saktë. Okej. Për historinë e censusit duhet në fakt të pyes pak Hiltonin prap. Okej, përpara se të pyes Hilton për historinë e censusit, më thoni pak Alketa dhe Arisa. Edhe unë jam pjesë e censusit, kam qenë në një mbledhje me Shpresën gjithashtu, dhe jam ofruar që të jap ndihmë komunitetit shqiptar që nuk din të plotësojnë formën. Kam qenë jo më larg se para 3 ditësh në një shtëpi kur letra kishte ardhur dhe letra nuk vjen në emër. Letra vjen for the owner. Nuk vjen në emër të familjes. Dhe ato e kishin marrë letrën, e kanë parë që është for the owner, i kanë hedhur një sy, e kanë ngrisur dhe e kanë hedhur. Tani, duhet të sqarojmë. Të gjithë ju që merrni një letër dhe thot for the owner dhe shikoni atë kodin, ju duhet është censusi dhe shikoni census është censusi. Por, në fakt, mua më thanë që me që letra nuk është, atëherë duhet të kontaktosh censusin online ose nëpërmjet telefonit për të dhënë kodin dhe nuk duhet vetëm letra. Ndoshta censusi ta jep kodin vet ose mund ta marrësh online për të regjistruar. Më thoni, është e vërtetë kjo gjë? Megjithëse unë e di se unë e bëra, po më tregoni pak më tepër për këtë gjë. Alketa? Po, është shumë e vërtetë edhe. Aktualisht, nëse ju kodin nuk e keni, ose nëse është grisur, për shembull, ju mund të kontaktoni ONS Helpline në telefon ose dhe mund të merrni kodin. Gjithashtu, ju mund kontaktoni dhe Shpresa program, sepse ne kemi staf të trajnuar që mund t'ju ndihmoj me këtë proces dhe bën ndoshta edhe më të lehtë edhe marrjen e kodit, sepse ndonjëherë ka problematika në marrjen e kodit kur njerëzit marrin në telefon, por është shumë e drejtë ajo që theti. Arisa, më thuaj pak për të gjithë ata që e shikojnë letrën. Çfarë duhet të vënë re, domethënë që është letra e censusit? Më thuaj pak si është letra e censusit, që të gjithë ata që nuk e dinë dhe thon for the owner e marrin e ngrisin si çdo dhe atë familjen. Po pyet çka ka mbrana, çka është mbrana letër. Po, është një letër e bardhë edhe ka një kod të madhe mes. Edhe është një website, është mund edhe me shkruar në koment, është census.gov.uk dhe veç e shtim kodin aty që është, edhe kej tregon step by step çfarë duhet me bë. Po edhe videon që i ki shpërndon fillim, tregon step, është shumë më lehtë që me nën. Okay. Hilton, coming back to you. No, I was just saying to the girls, I need to tell this to he needs to know what we're talking about. I was telling the girls, Hilton, that I was helping one of Albanian family about 2 days ago that received the letter, and the letter is not on their family name, but it comes on the owner. So they just saw the letter. They didn't even know what was it about for the owner. They just thought that it was a publicity or something. They ripped it off and put it in a bin. And then when I went there and I asked them if you received census letter, they said, oh, we received something with a code, but we just ripped it off. What can we do? So I told them that what I've heard from the training staff of Shpresa, that I'm willing to help myself as well. I told them that you can get the code via online, on the internet, or on text message. Is that right? Yeah, that's 100% right. You can either call the helpline, which is 0800 141 2021, or you can go online to census.gov.uk
and you once you put in your postcode, it will bring out your the access code. Or you can request for a paper, a questionnaire as well if you want. Or a text If that's, message. Yes, you can. Okay. I need to ask you, is one of most of Albanian community question that they always ask. How safe are the people to fill this form? Okay. I've had that question severally. Everybody has that fear. But you see, there's a legislation which sets up census. It's called the Census Act of 1920. It says it ensures that you Hello? Hilton? Yeah, now I can hear you. Okay. By law, your responses cannot be used against you. Your answers cannot be used by law enforcement officers. Your responses cannot be used for immigration status. Your responses cannot determine your legitimacy for benefits. And the census also, because it's collecting data, it's guided by the Data Protection Act of 2018 and also guided by the GDPR. In all these legislations, you cannot collect data and use them for something else. The data being collected for census is purely information for government to shape policy, to allocate resources, to plan services, and to monitor equality in the society. That's what it's for. Anything outside that is against the law of census. Actually, I've got a funny question that just came to my Instagram. Can you ask Hilton, how about the dogs and the cats? Shall we register them as well? I don't think so. It's just for the people, honey, for humans, not for animals. So they're funny questions. Funny questions. Arisa, më thuaj pak se çfarë tha Hiltoni në pyetjen time të përparshme. Që sa e sigurt sa të sigurt janë njerëzit për ta mbushur këtë formë. Hilton po thotë që informacioni juaj personal është I mbrojtur me ligj dhe do të ruhet në mënyrë konfidenciale. Ai nuk do të ndahet me qeverinë në asnjë rrethim. Informacioni juaj është I mbrojtur ligjërisht. Janë 4 ligja: Data Protection Act, General Data Protector Regulation, the Census Act of 1920, Statistics and Registration Service. Census është organizuar by the Office for National Statistics, zyrja për statistikat kombëtare. Dhe nuk ka lidhje me qeverinë, nuk janë bashkë, janë disa Do me thënë, siç është Instati në Shqipëri, që është Instituti Statistikave, nuk ka të bëj fare me qeverinë, fare me asnjë gjë tjetër. Okej. Mirë. Edhe nuk lun rol as me benefits, as me letrat, ai këtu pa letra, me letra, nuk ka kur çfarë rol aty. Është veç për statistika që I përdorme për me planifiku shërbime publik. Mirë. Alketa, kush duhet ta plotësoj formën? Përveç, domethënë, ajo pyetja ishte paksa qesharake, qenia apo macja, po kush duhet ta plotësoj formën? Duhet ta plotësoj dhe ndonjë vizitor që ka qenë në shtëpinë tuaj ndoshta vetëm për 24 orë? I'm asking Alketa Hilton, who's going to fill the form? Can someone, a visitor that has just visited you for 24 hours or for a week, needs to fill out the form as well, and the visitor has just gone? So I'm just asking Alketa, yeah? Alketa më thuaj. Jo, për vizitorët që janë 24 orë ose për një javë, nuk janë antar të një familje, pjesëtar domethënë të atij householdi, kështu që ato nuk duhet të plotësojnë atë formular që vjen tek ajo shtëpi përkatëse, le të themi. Por çdo individ duhet të plotësojë formularin, edhe persona që ndoshta nuk kanë adresë ose mund të jenë ilegal, mund ta plotësojnë formularin dhe format mund të merren
edhe nëpërmjet telefonit, edhe online, edhe nëpërmjet tekstit, siç u tha edhe më përpara. Dhe kjo e bën më të mundur për persona që ndoshta kanë vështirësi të japin një adresë ose friksojnë që të japin një adresë, pavarësisht se ta japim adresën kur të plotësojmë formën. Por familjarët e një shtëpi e le të themi, mund të jenë veti 4, veti 5, mund të jetë share accommodation, gjithkush duhet të plotësoj formularin. Kanë zgjidhje që formulari të plotësohet nga një person dhe të gjithë të futen si pjesëtar të familjes, ose mundësia tjetër është që çdo kush të kërkojë kodin e aksesit të tyre. Më dole një pikë shumë kruciale, ato që jetojnë në share accommodation, mund të jenë 10-15 veta dhe nuk kanë fare asnjë lloj related, do me thënë të lidhur bashk, do me thënë 2 janë në një dhomë, 3 janë në një dhomë. Arisa, vjen vetëm një letër në atë shtëpi. Çfarë duhet të bëjnë të tjerët? Properly, duhet me ardhë një letër për çdo njëri që jeton në atë shared accommodation. Arisa, kemi edhe për shembull nga ato landlorda që nuk e kanë thënë se sa veta i kanë dhënë me qira dhomat, e kupton që japin shtëpia në mënyrë private dhe në atë shtëpi vjen vetëm një letër. Çfarë duhet të bëjnë të tjerë që jetojnë në share accommodation, qofshin legal apo ilegal? Po, të gjithë mund me shkruaj te census.gov.uk dhe me shtyp postkodën edhe i vjen aty në kod. Amo që se është pak complicated, shpresa çdo njerëzim ndihmon. Të telefonojnë shpresën. Po, 100% po. Ta pyesim pak Hiltonin për këtë të share accommodation. Hilton, I was just asking Arisa and Alketa about, let's say you are living in a share accommodation and you are on a part of landlord that let room privately, illegally. Yeah. So in that house, there are about 15 people, legal or illegal, and just one letter comes to that particular house. What can the other people do for census? Because only one letter comes. Okay. So maybe only a couple can get the letter, and the other one that don't even know that the letter has come through their property. No, you see, what happens is this: in when you have shared residence, what happens is there is what you call the householder, maybe in this case the landlord, and as long as everybody in that residence share the same facilities, which is like the toilet, the bathroom, the kitchen, everybody has to go on that same code that comes in. Okay. So everybody in the same code, they can't request another code, no? No, you can't it's only when you have maybe like a bed seat where you have its own accommodation in the premises. That's when that one will have its own form, its own question. But when everybody is living in the same house, no, they're not. No, they're not related. I'm saying they're not related with each other. It's just like one couple got one room, a family got another room, so they're not related between them. But they're sharing the same. So it's just one code. No, Arisa is different. So they just need to put that code, yeah, not different one. Okay. Yes, not different one. No, as long as they share the same facilities in the same house. But if it's a situation where you have different flats in the same property, it's a different case altogether. But when they share the same facilities in the same house, even if they're 100, they would still fill the same form. Kështu që Arisa Alketa, lapsin edhe letrën në dorë, kushdo që ju vjen për këtë ndihmë në shpresa program, shikoni vetëm një kod, jo kode të ndryshme. Sa veta të jeton në një dhomë, më pëlqen emisioni kur është kështu spontane dhe dalin këto gjëra që nuk I dim. Mirë, okay, I've got mund të bëj, më fal Eda, mund të bëj një pyetje Hilton. Është kuriozitet, thank you. Hilton, I just wanted to ask, if a person living in a shared accommodation, like you said, would not like to be entered under the code, the accessing code, can they ask for a different code? For their own code? No, they can ask for individual forms, which they can fill out privately. Okay. Without any other person having access to that form. Okay. Brilliant. Thank you. Ja dhe një pyetje
Shumë e mirë Alketa. Edhe kjo nuk më mbajti në mendje. Okej, më vjen një në privat, më vjen një mesazh dhe më thotë ta lexoj në shqip, pastaj në anglisht. Thotë Eda, unë jam ilegal, jetoj në shared accommodation. Jemi të paktën 7 meshkuj ilegal që jetojnë në një shtëpi. Kam frikë të plotësoj formën, sepse më kanë thënë që censusi mund t'i nxjerrë të dhënat e mia. Ku duhet të bazohem unë që censusi është i sigurt? T'ja bëj pyetjen Hiltonit? Apo do më përgjigjeni ju? Po. Do më përgjigjesh Alketa? Mund të përgjigjem, mund të përgjigjem një minutë, pastaj mund të pyesim Hilton për sqarime, sepse unë e Arisa nuk kemi specialist. Fakti që specialistët e shpresës nuk ishin sot available të vini, që na falni, ndoshta edhe për informacionin, ndoshta ndonjëherë që nuk është i saktë. Me djenin time dhe me informacionin që unë kam, dhe me atë që tha Hilton, çdo e dhënë është e ruajtur nga akti 1900 e censusit 1920 dhe GDPR-ja. Okay? Dhe unë mund të jap një shembull që është një shembull nga MI5, nuk e di nëse jeni në djeni MI5, janë shërbimet e sigurisë në Mbretërinë e Bashkuar dhe në një moment ato kanë kërkuar të dhënat personale të një personi ose individi, nuk e di se kujt, nga ONS-i. Dhe në fakt ONS nuk i ka ndarë këto të dhëna. Kjo do të thotë që ato nuk janë bias dhe janë shumë konfidencial me ruajtjen e të dhënat e personit, janë shumë të sigurt. Çdo gjë është e ruajtur në maksimum. Dhe ashtu siç e tha dhe Hilton më përpara, është që këto të dhëna nuk janë as për emigracionin, as për agjencitë e ndihmave sociale dhe për as edhe një. Janë thjesht të dhëna për shtetin, për të parë se si mund ta bëjë jetën e shoqërisë më të mirë. Hilton, Alketa has just answered one of the questions that came to my inbox. Was one guy that says like, Eda, I am illegal in this country. There are 7 of us that lived in a shared accommodation, and I don't trust so much census. How do I know to trust them? And I can't fill out the form because I'm scared of the Home Office. Okay. First and foremost, one thing which we should know, the information ONS collects remains anonymous for 100 years. The only purpose which information is used for is not personal data. It's the overall statistics. That is what is being used. For instance, maybe you want to know how many people need a GP in this area. They're not going to put individual names. What they're going to do is say, these are the number of people who live in this area. This is the age demography of the people who live in this area. This is why they need the GP. The information which is being collected, it's not going to be handed over to the immigration. It's not going to be handed over to police. It's going to just be used for one purpose and one purpose alone. Though the ONS is part of governance, but it's independent from other aspects of governance, because the information which is being collected is for the general good of the country. Because when you break that trust, there is nowhere to go forward. So that is why the Census Act of 2020 covers all this. That is why nobody will have any information until 100 years. This information we're collecting now, it remains anonymous for 100 years. So if an individual is illegal, that is not what the ONS is there for. The ONS is just there to collect information regarding how to improve the society in which we all live in. Let me translate to the person that is just looking at the show now. I dashur, mos ki frikë, sepse censusi është vetëm për statistika. Ato po thotë edhe Hiltoni, është vetëm për statistika, për të parë se çdo vend, çdo borough ku jeton, se sa popullsi ka, për të ndërtuar më tepër GP, për të ndërtuar më tepër shkolla dhe për të ndërtuar më tepër spitale.
Kështu që nuk ka ky shtet ka rregullatore, ka policies, ka ligje, të cilat ONS-i edhe Censusi nuk mund t'i ndaj kurrësi as me policin, as me home office-in, as me departamentet të tjera. Është komplet konfidencial, emri dhe mbiemri dhe çfarëdo gjë që ti do të shkruash aty do të mbetet konfidencial dhe nuk do të shpërndahet në asnjë departament dhe me asnjë institucion qeveritar për 100 vite. Kështu që nëse mbas 100 vitesh do të jesh akoma gjallë, atëherë do të shohim e do bëjmë. Por mos u prekupo, mund ta shkruash emrin e mbiemrin, mund të marrësh shpresa program në telefon, kemi Arisën e bukur, kemi Alketën, kemi Megin që nuk është sonte këtu pranesh, kështu që ka plot që mund të ndihmojnë edhe ta plotësosh shumë shpejt edhe ju premtojmë dhe Eda kur ja jep fjalën, jo vetëm Eda për shpresa program ONS-i, nuk do të ndodhi asnjë gjë me ju, se asnjë gjë nuk asnjë nga informacionet e juaja nuk do të përdoret kundër jush, absolutisht, vetëm statistika. Censusi është statistik për të matur popullsinë e Anglisë dhe Walesit. Well, okay. Hilton, another question. If you're homeless, how can you register? In my borough of Barking, which I will come there later. There is we have the somewhere called the source. The source sort of handles a lot of homeless people. You can go there and get a form questionnaire to get registered. You can also go to the Census Support Center, and there will be people to help you out with filling a form. How about in other boroughs? The other boroughs have census support centers as well, and most of them have little outlets in their borough libraries as well. Barking and Dagenham has in Dagenham Library as well. So those are areas you can easily pop into. COVID-19 being taken into consideration, because I don't think most of the libraries are open now because of COVID-19. But as time goes on, I think they would have partial open. I don't know about our census support center in Barking and Dagenham. I think you would know better about that, because I think Cipresa is well informed about. Which I'm going to ask Alketa and Arisa now. Arisa, rreth Newhamit ku shpresa është vendosur ose në borough të tjera, digjoj se çfarë mund të bëjnë homeless people janë të pastrehët. Si mund të regjistrohen për censusin? Në çdo ardhje, çdo borough ka census support workers. And in your area, për shembull, në Livari janë të punu 2 volunteers from Shpresa. For edhe që se je homeless, edhe përdor I think like a day center or services, mundesh më pyet edhe ato, se ato punojnë edhe with homeless people, so edhe ato e din. Po Bizet Alketa mund të përgjigjem. Arisa, duat më japësh vetëm numrin. Shisa e bukur që jam mua pëlqen kur flet ti. Unë nuk e di ke jetë shumë e ndrojtur sa të flasësh, s'ka problem. Vetëm fol me Eder, më jep pak numrin e shpresës për gjithë ato që nuk e kanë dhe duan që të kontaktojnë shpresën. Ma thuaj pak. Ma thuaj ti, ma thuaj. Po, numrin, po vishta gjithë. Okej, derisa ta gjesh numrin të kaloj tek Alketa. Alketa, dua të më thuash pak kur plotson formën dhe shkon step by step në formë. Është nationality and ethnicity. Këtu kemi pak probleme. Tani nationality, kushdo që është me pasaport kosovare, është me pasaport shqiptare, me pasaport britanike, thot Eda ngatrohemi, ka nga ato që kanë dual citizenship, ka nga ato që kanë dhe 3 citizenship. Për shembull, kanë pasaport bullgare, shqiptare dhe britanike, ose pasaport shqiptare dhe bullgare, ose britanike dhe gjermane. Çfarë mund të fusin te nationality? Sepse më duket si të jep vetëm një opsion. Po, është e saktë, të jep vetëm një opcion, nuk është se ke opcione të tjera, por në dijenin time duhet të vendosni në shtetësinë e vendit që ju jetoni më shumë. Për shembull, për personat që jetojnë në UK, duhet vendosur për shembull le të themi British. Nuk është se jam shumë në dijeni të kësaj, nuk është se kam plotësuar shumë forma, koleget e mia Hermonda,
edhe Megi kanë qenë shumë aktive me plotësimin, me seancat, me workshopet që kanë dhënë në ndihmesën, kanë ndihmuar rreth 150 veta deri tani duke dhënë workshop edhe duke i ndihmuar praktikisht. Por nga eksperienca ime dhe informacionet që unë kam, në shtetësi mund vendosësh vetëm njërën që ti je prezente shumicën e kohës. Pastaj për etnicitetin, varet se si identifikohet personi dhe duhet të vendosi etnicitetin që kanë. Mund të jetë, le të themi, Kosovan Albanian, mund të jetë Albanian White, sepse varet. Ke edhe opsionin other. Po, të opsioni other kanë nga ato që shkruajnë White European. Do me thënë, janë shqiptar, mund të jenë me pasaport britanike, ose janë kosovar me pasaport britanike, dhe nuk e vendosin Albanian or Kosovan, po e shkruajnë White European. Tani duhet jemi të saktë, sepse nesër pas nesër, kjo ngel në histori, e kupton, sepse kaq mira shqiptar, o kaq mira kosovar, kaq mira shqipfolës kanë jetuar nga ky vit deri në këtë vit në Britani të Madhe. Tani pse duhet ta avejnë White European kur mund ta avejnë Albanian ose Kosovan? Si mund po, më thuaj, si mund ta bëjnë domethënë, sepse ngatrohen shumë shpejt. Un kam asistuar vetë kur kam ndihmuar që ngatrohen edhe thuajnë White European dhe nuk e kanë ndërmend domethënë që mund të shkruash Albanian ose Kosovan, që e cila është si mund të dalë shumë lehtëshëm nëse fillon të shkruash Albanian. Absolutisht. Kështu që për gjithë komunitetin shqiptar, Alketa, çfarë do t'i thuash? White European, Albanian? Dua t'i them që roli censusit është që ne të themi të vërtetat që kemi. Do me thënë që nga detajet personale dhe etnicitetin, sepse ndryshe censusi nuk do të kishte vlerë. Kjo është e para. Gjithashtu e dyta është që u përsërit shumë herë. Censusi është diçka shumë konfidenciale, nuk duhet të kenë frikë të japin informacione se çfarë etniciteti kanë, sepse ne kemi shumë problematika me punën e emigracionit, me problematikat që kemi pasur ndër vite, jo kosovar, jo shqiptar, ose diçka tjetër, në mënyrë që të identifikohemi si komunitet, dhe në mënyrë që të adresohen problematikat tona, ne duhet të vendosim shqiptar, Albanian, ose Kosovan Albanian, ose Roma Ashkali, Kosovan, diçka të tillë. Do me thënë, etniciteti që të përket vendoseni sepse është për të mirën e komunitetit në mënyrë që të adresojnë të gjitha problematikë. Bravo. Arisa, numrin e shpresës dhe pastaj një pyetje. Se di që ke gati. Steshta me pyet Hilton mbi shpejtësi, du më thonë diçka që nuk është e vërtetë. Hilton, is it true that you advise us that when we state our nationality, we can state where we feel is home? Is that right? I'll give you an example. In 2011, 1,760,632 people registered themselves as Jedis. Okay. So, if that could be accepted, it is what you say you are that's going to be accepted. There's a space for you to write what you are. So that is left for you to decide who you are when you're filling your form. There's no restriction to what you put on the form. That's my own take on that. Let me say something before you start, darling. Let me say something. I'm going to say it in Albanian and then I'm going to ask just a little question to Hilton. Vendoseni që jeni shqiptar, flasim gjuhën shqipe. Shqipja jon është e përbashkët. Kështu që kosovar, shqiptar, ne Arisa, unë shikoj që është shqiptare e Kosovës, por ajo flet shumë bukur shqip. Shqipja nga goja e saj jon bëldel shumë bukur. Që mos hezitoni të thoni White European, se ka miliona dhe miliarda, kur ne jemi pure shqiptar, Albanian speaking. Shqipe, kështu që, mirë, Arisa, përpara se të kaloj te Hilton. Hilton, just one question. If you are dual citizenship or more than that, there are some people that have got 3 passports, British, Bulgarian, Albanian, or British, German, or Sweden, German. What can they put there? It is up to them to know what they want to put there. It's your prerogative. What you want to put there. You can put anything you want to put there.
Anything. So, okay. E dashur Arisa, numrin e telefonit dhe një pyetje shpejt për ty. Po, veçanërisht ma shpejt me përkthy çka tha Heltën, kur vjen për nacionaliteti, shka dush ti mundesh me shkru. E dhani për shembull që me një vit disa njerëz i kanë shkruar një cërtan, një film e kanë shkruar, nuk kanë shkruar hiç nacionalitet. Unë për shembull jam lind Kosovë, jam lind në Londër, po unë e shkru Albanian. Unë gjithmonë e shkruaj Albanian. Po, po, tani numrin e shpresës, po. Numri i shpresës është 020 75 11 586, edhe e kom shkru këtu në koment në Facebook. Faleminderit. Shkruaj edhe te komentet këtu në që ta kemi te komentet në faqen e Voice of Albania Radio, se po shikoj disa komente të ardhura, mund ta shkruash edhe te komentet. Dua të pyesë diçka Arisa. Është vjen një step kur thot language spoken, domethënë çfarë flitet, çfarë flisni këtu. Ato që dinë edhe shqip edhe anglisht, çfarë mund të fusin? Dim anglisht, shqip, mund të dinë bullgarisht, çfarë të vën? Si që më thonë për këllimet, veç që të mund shkruja e vërtetën, që është gjua e parë që e fletë më shumë. Po, edhe përktove diçka shumë vërtet më herët, duhet me karzu vërtet që shosh situatë kush jena na, se for history, edhe for the history. Ama problemi është edhe që organizatat shqiptarë këtu në Angli, për shembull shpresa program, nuk është shumë zërë me apliku për financim, për projektet që ndihmojnë komunitetin tonë. Sepse kur shkojna me apliku për financim, nuk kena evidence, nuk kena adit që shqiptarët janë këtu. Por shqiptarët ka këtu, jena tu kry shkollë këtu, jena tu punu, edhe adit ka ardhur koha na me tregu vetin, so that we can apply for funding and that we can receive it, because we have the evidence to say there are Albanians in England and Wales. Bravo, ju desh të paktën 60 minuta Arisës që të vinte në vete dhe të fliste kaq bukur dhe mos të fliste me turp. Bravo e zemër. Mirë, Alketa më shkruajte diçka në Skype, të lutem shkruaj te komentet e Voice of Albania Radio te live streami, kështu që të kenë mundësi njerëzit të kontaktojnë Megin me email. Se në këtu në Skype nuk e shikojmë, por mund ta shkruash te live streami te komentet. Okay, Hilton, here I come again. Another question. Albanian community embarking in Dagenham is one of the largest group, the third largest I have been told. What are you doing to raise the awareness about it? One of my biggest sources as an engagement officer is working with Shifraser program. We've done a lot of work together. One of the things they asked me when we had our first meeting was they would need Albanian translations materials. I went to ONS, I couldn't find any. I went to the LA, I couldn't find any. So myself and the LA rep, which is Tony Doherty, we came to Shifraser and said, we need materials to be interpreted by you, and we'll get them sorted out by the council. And that's been a big success. And I think that was one of the things I even sent it to ONS that we had done Albanian materials on behalf of ONS, and I'm proud of it. That's one of my greatest success so far. Thank you. The last question for you is, how is it working with Albanian community? Are we tough? You're nice. Unë pita si është të punosh me komunitetin shqiptar. A jemi, si ta them tafun, se s'di si ta them shqip tani. A jemi si Alketa? A jemi të ashpra apo të fort? Hilton, what do you think? Can you ask the question again? I didn't get it. No, I says, how is working with Albanian community? Are we that tough? No. I find you very enthusiastic. You're the most enthusiastic community who's been involved in this census with me in Barking and Dagenham. You understand? This is my, I think, third interaction with the community right now, and so I'm really proud of this. It's one of my successes when I'm going to fill in my reports.
Thank you Hilton, thank you so much. Hilton e tha që unë jam shumë krenar për juve, është hera e tretë që bashkëpunoj me ju, e sidomos me Shpresa program, edhe ju jeni shumë entuziast, ju e doni shumë jetën, edhe unë jam shumë krenar për juve. Nuk jemi kaq të ashpër sa na kanë bërë, kështu që vjen nga Hiltoni kjo, nga ONS-i që jemi njerëz entuziast. Bravo. Mirë. Alketa, Arisa, nëse ka ndonjë gjë tjetër për të shtuar që unë nuk e kam array si pyetje, nuk e kam ngritur si pyetje, më thoni çfarë tjetër mund të shtojmë? Jo, asgjë, besoj që gjithçka u përfshi, vetëm nëse keni problematika si Censusi dhe gjithçka tjetër, kontaktoni Shpresën. Kemi platforma të ndryshme për të ndihmuar komunitetin ton dhe ju lutem plotësojeni Censusin, sepse do e bëni jetën më të lehtë. Ashtu siç Arisa e tha, komuniteti jo nuk është në statistika dhe e bën të vështirë të marrin fonde dhe ku nuk ke fonde, është e vështirë të ndihmosh komunitetin ashtu siç duhet, pavarësisht se Shpresa dhe komunitete të tjera shqiptore mundohen që me punën e tyre dhe vullnetare dhe falas të bëjnë dhe të ndihmojnë komunitetin shqiptar. Arisa? Jo, veç faleminderit shumë për ftesë. Unë lexoj një mesazh nga Uran Reka kur thotë plotësimi i censusit nga shqiptarët në Angli është shumë i rëndësishëm që të tregoj se sa ka komunitet të madh këtu në Britani, sa komunitet i madh jemi. Ndoshta jemi më shumë se sa mendojmë. A last thing, Hilton, before we say bye and good night, and a message for all Albanian community out there, a message about census. What are you going to say to them? All of them are just listening to you now. I would say have no fears. Do what you normally do. Be a good citizen and fill out the census questionnaire. Kështu që Hilton e thotë, bëni atë që duhet bërë. It's for the betterment of all of us. Bëni atë që duhet bërë, është për mirën e gjithë nesh, mos keni fare frikë, plotësoni censusin edhe gjithçka mbaron shumë bukur dhe shumë mirë. Well, Hilton, thank you very much for being part of Voiceofalbaniaradio. Thank you very much for telling us more about Census 2021. Good luck, and I hope we're going to have other shows, and you, Hilton, you'll be invited straight away. Very enthusiastic person, same as Albanian. Thank you very much. Well, glad to do that. Actually, Hilton, before I go, I'm a big comic with my shows, so I just need to ask you. I'll ask everyone that I've interviewed. Have you ever tried Albanian traditional foods? No. You haven't? No. I'm going to raise this awareness to Shpresa program, and they need to send you some burek and flea the next time. 100%. I'll be glad. Next time, deliver. Yeah. Hilton, thank you very much. Alketa, shumë faleminderit që u bët pjesë e Voiceofalbaniaradio sot. Na that shumë informacione mbi censusit. Arisa e dashur, shumë faleminderit, shumë e ëmbël. Të uroj suksese dhe një punë të mbarë deri në 2 maj, edhe ju të lutem të gjithë miqt që po na dëgjojnë në këtë moment, të gjithë ata që jetojnë në Angli dhe Wales, ju lutem plotësoni formën e censusit, se është për të mirën tuaj, për të mirën e komunitetit ku jetoni, për të mirën e lagjes ku jetoni, nëse doni më tepër shkolla, më tepër GP, më tepër spitale, më tepër kujdes për ju dhe më tepër fonde për ato organizata të cilat kujdesen për juve. Nga unë Eda, Voiceofalbaniaradio dhe 3 ftuarit të mi, natën e mirë dhe miru takofshim të martën tjetër gjithmonë në Voiceofalbaniaradio. Unë në fakt dua t'ju përpara se të ndahemi, mos u largoni nga Voiceofalbaniaradio sepse kam një video të fundit të censusit në Shqip që ju duhet ta shikoni patjetër. Unë i them natën e mirë të ftuarve të mi, natën e mirë, faleminderit. Dhe do të shikohemi bashkë gjithmonë të martën vetëm në Voiceofalbaniaradio. Mos u largoni. Natën e mirë. Përshëndetje. Kjo është një video infografike që ka për qëllim të ju informoj rreth censusit 2021. Çfarë është censusi? Censusi është një sondazh që ndodh një herë në 10 vite për të matur numrin e popullsisë. Kur do mbahet censusi në Angli dhe Wales? Censusi do të mbahet me datën 21 mars 2021 dhe organizohet nga Zyra Kombëtare e Statistikave në mbështetje nga organizata të komuniteteve të ndryshme në Angli dhe Wales. Pse është censusi i rëndësishëm? Censusi është i rëndësishëm sepse ndihmon për të vendosur se si shërbimet e shtetit planifikohen.
shërbime si fonde publike, shëndetësore, ekonomike, edukative e tjerë. Censusi është i vetmi sondazh që përcakton numrin e popullsisë dhe që jep informacion për shoqërinë dhe nevojat e së ardhmes. Të plotësosh formularin e censusit është një detyrim ligjor dhe moral. Nëse nuk e bëni këtë gjë ose nuk shkruani informacione të vërteta, ju mund të penalizoheni me 1.000 pound gjop. Si do të mbahet censusi 2021? Shumica e njerëzve do të marrin një letër që do të dërgohet në shtëpinë e tyre, ku do të ftohen për të plotësuar censusin online. Nëse ju nuk keni qasje në internet apo kompjuter, atëherë për të plotësuar censusin në formë letre, ju duhet të kontaktoni zyrën lokale për census ose kontaktoni ndonjë organizatë lokale që punon me komunitetet. A janë të sigurta të dhënat tuaja dhe si të përdoren ato? Sigurimi të dhënave tuaja është prioriteti kryesor për zyrën për statistikat kombëtare në Angli dhe Wales. Askush nuk mundet ju identifikoj ju me statistika që do të publikohen. Statistika që rezultojnë nga censusi nuk do të përmbajnë të dhënat tuaja personale. Të dhënat që i vendosni në formën e censusit janë të mbrojtura me ligj. Ato mbrohen nga Data Protection Act 2018. Ku mund të kërkoni më shumë informacione rreth censusit ose ndihmë për të plotësuar censusin? Çdo bashki do të ketë të caktuar një zyrtar lokal për censusin. Ai ose ajo do të adresojë çdo paqartësi që mund të keni në lidhje me plotësimin e censusit. Po ashtu, organizata lokale që punojnë me komunitete të ndryshme mund t'ju ndihmojnë ju rreth censusit. Chit chat. E me këtë tjetër, përveç se me Eden.